Do të themi gjë tjetër? Ta nis te data 1, se ne bashkë kemi bo shumë muhabete. Data 1. Ama dita 1. Po e be dakord. Dita Tani unë të them që atë po e penalizove i-ja tende. Kjo është më se e sigurt. Po nuk e kam i-në time, ose e thonë këtu i-në time. Ajo, Po jo e thonë në brendi unë, se e thonë jashtë, si atë, se kësim, kështu më thashë Armiri. Po mi, do me Unë jam shok, më thashë Armiri. Po jo më vlla je i-ja e ati, i thash. Unë e thash këtu më të shqipore. Nuk di të luash, i thash unë. Ore, unë e thash këtu, atë ditë, Po prandaj doli, o shok. Atë ditë u bë pyetja. Kë mendoni që edhe unë i thash, rrezikon ti, më pak kështu. Shpjego, ta shpjegoj, i thash, kështu, kështu, kështu. Po pra. Jo, po unë jam shok, tha. Ore, po, ti je shok. Ka një dyshim shumë. Po ata jashtë e shikojnë Po ka një dyshim shumë të madh midis meje dhe Selin dhe Amirit me ose Malit me Po nuk u ka po, ja po të ta shpjegoj kush ndryshimi, sepse ajo ka personalitetin e vet, ka mendimet e veta të pandikuara nga unë dhe më kanë kundërshtuar mua, kurse ata njëri tjetrin se kanë kundërshtuar i moment, o vlla, ça bën njëri bën tjetri. Kurse kjo bën gjërat e veta, unë i them ose bëj këto, ajo e bën. Më beso te kjo pjesë se e kanë pa njerëzit, se e shohin, dhe prandaj e mbajnë në shtëpi. Pse doli Amiri o vlla? Edhe s'doli kjo. Okej, ashtu Se unë e njoh atë, e shoh se si është. Dhe unë me atë nuk ri, gjatë ditës nuk ri në asnjë moment, o vlla. Ashtu qoftë. O shpirti vllait, më beso. Unë kur dal tu jashtë, ajo nuk vjen nga mbrapa. Po më po, e di më. Kur ajo i ikën, unë nuk shkoj nga mbrapa, kurse ata dy ishin s'bonte dot, s'ngrete njëri dot krahun, o burr. Po mirë, bre, edhe ikja aty do ta shkëpuste. Do më thënë, Do komentohet për personalitetin. Më beso kur është në nominim. Ndoshta. Ndoshta. Do bëhet naturalisht ajo gjëja në një moment shumë tjetër. Sepse unë e kam pyetur, unë e pyes natë për natë, se ti nuk e din. Dhe po ta them, e pyes natë për natë. Do të ikësh? Jo. Do që ti iki, bëj çfarë duash, se s'më thot dot, rri o burr. Po as ik s'më thot dot. A kupton çfarë po them? E mirë, mirë. Kaq. Më shumë e thjesht gjëja. Duket sikur është e përbërë, ne nuk thurim asnjë plan me njëri tjetrin, o vlla, kurse ata të dy ishin ndryshe, të tre. Tash do shtrimi ndonjë çik? Po pritet.